përshëndes gjithve miq të MCN Televizion me këto pamje të drejtë për drejta nga stadiumi Skënderbeu i Korçës, aty ku do të fillojë ndeshja e vlefshme për javën e 9 të Bisedës Superiores me Skënderbeut Vendas dhe Vllaznisë. Sfida e reagimit ku të dyja skuadrat do të kërkojnë patjetër që të rikthehen tek rezultatet pozitive pasi javët e fundit nuk kanë arritur dot që ta bëjnë diçka të tillë, vijnë nga humbjet si skuadra korçare ashtu edhe Shkodranët dhe patjetër do të kërkojnë që të marrin 3 pikët në mënyrë që të arrijnë objektivat e këtij sezoni. Do të jetë ndeshja e fundit e fazës parë për të dyja skuadrat, është gjithçka gati për të filluar me gjyqtarin kryesor Erjon Bastari që do të vendosë drejtsinë në këtë ndeshje, pret marr konfirmimin e gjithëve me asistentin Giulio Mani e Gerald Cenolli, ndërkohë që në VAR do të jetë Adrian Beqiraj dhe Emigers Ganxhi, asistenti i tij. Është gjithçka gati në stadiumin Skënderbeut Korçës. Megjithatë duket se ka një mungesë komunikimi të arbitrit, probleme kufje, ndërkohë që përfitojnë për të thënë formacionet zyrtare të dyja skuadrave. Skënderbeu që luan me 3-5-2, Alian Port, Ramos Prenche, Dufour mbrojtje, Frashëri, Licho, Rabiu, Juri dhe Shaqen me sfush, ndërkohë që dyshja Nika Irashica në majën e sulmit për të kërkuar për të thyer mbrojtjen e Shkodranëve, ndërkohë që trajneri Miguel Memeli luan me një 4-3-3, megjithatë mbetet për të parë se si do të jetë qasja e disa lojtarëve që mund të mbulojnë disa role në fushën e lojës. E tani merret konfirmimi nga ana e të gjithëve. Luan me Hidrin Port, Peci, Juri Stojanovic e Mala në mbrojtje, Çeshmendjev, Boshiaku, Alivodan me sush, Kruta, Balej dhe Mala. Fillon ndeshja me topin e parë, është skuadra e Skënderbeut që luan me uniformën e saj tradicionale bardhë kuqe, ndërkohë që Vllaznia do të luajë me fanella të bardha në këtë ndeshje, fanella e dytë. Kërkon më njëherë pasimin për para, nuk del me njerë, rikuperon në skuadra e Skënderbeu topin me Randi Dufour, vertikalizimi i mirë për para në kërkim të Nikajt, rikuperon topin vetë në për një moment, pasaj rivënja asore i takon sërish skuadrës së Skënderbeut që ka humbur deshën e fundit në Laç. Kemi pasur një shkëputje për shkak të angazhimit të kombëtareve. Edhe një topi, Rashica, Rabiu, rrotullohet mirë, shkon qendër e shpërndalojë bukur nga djatha, aty ku ndodhet kapiteni Frashëri. Marrja ishte mirë, edhe këmbgulja pastaj i del topi Dejan Liços. Në anën tjetër çojmë Juri me të majtën tentativa. Minuta e dytë vjen kërcënimi i parë, por mbi kuadrat përfundoi ai top i goditur nga Juri Merlim në rolin e titullarit në këtë ndeshje. Shojmë njëherë kombinimin aty për para mbrojtjes se lë topin Nikaj dhe majta Juri që përfundoi mbi kuadratin e Mehidrit. Portieri të dytë është rikthyer Kristi Qarri, tjetë në pankin, por jo në formën e ti më të mirë. Psoi një dëmtim për para disa ndeshjeve ndaj Teutës. Plani parë për Ivan Gvozdenovic, trajnerin e skuadrës korçare, ish lojtar që ka bërë histori me këtë fanel, kërkon ta bëjë edhe si trajner. Largohet topi nga Mehidri, shkon në zonën e grudës, por ishte i pozicionuar mirë aty Dumfur, nuk ka arritur ta mbajë dot brenda vijave. Rivënia asori takon Vllaznisë. Plan i parë për Miguel Memelin, trajnerin e Shkodranëve. Dikur trajneri Skënderbeut në 63 ndeshje në dy epoka rikuperoi topi. Esat Mala e ka lënë në qendër Boshiaku. Kërkon edhe njerë malën pas shpinës së Frashërit, mbërin për para sulmuesi Vllaznisë, por Frashëri vjen pastaj me grind për të mos e lejuar që të rëpulloj. Rivën e asore, me gjithë atë, ju takon në Shkodranëve. Ky krosimi Sales, për da sonë, stopin shtyllën e dytë, nuk ka rinë do të Ildi Gruda, që të godas, shkon në rivën e asore. Ishte Rea Nali Voda që kërkoj të gjente Ildi Grudën. Usqat, por nuk mbriti dot tek topi. Kjo është ndeshja e 62 në histori mes këtyre dy skuadrave. Në 61 më pashmet bilanci është i barabart, se cila skuadrë ka nga 26 fitore, 9 barazime.
Shojmë Sulmireskën e Beut, Ikai, mirë brenda zonës, vetëm për një moment, vjen pastaj Juri, kërkon të ambaj aty skuadrën, Rabiu, pasimi në të majtë, ku ka zbritur edhe Shaqe. Rikuperohet topi, por ka faull, ja numri 77, Re Anali Voda, duket se ka goditur kundështarin në këmbë, në tentativën për të rëmbyer topin. Skënderbeu në vendin e 5 me 12 pikë, Vllaznia në vendin e 7 me 9 pikë. Në tre ndeshje ka dy humbje, një barazim. Ekipi i Memellit, ndërkohë që Skënderbeu ka dy fitore dhe një humbje ndaj Laçit, ajo e fundit, ndërkohë që Vllaznia humbi ndaj Tiranës. Pa fund mungesa për ekipin shkodran për shkak të dëmtimeve, por për shkak edhe të kartonëve. Çojmë krosimin e Jurit. Topi vjen, i ullët, largohet për një moment, Rabiu, i kuperon me njerë, fton frashërin në këta aksion. Topi gjatë për para, drejtë shullës dytë, edhe njerë me kokë brënda zonës, largohet reziku nga Sala, Gruta nuk e mrindot, Rabiu, i kuperon me shpejtësi, nëzirë topin me djathën, prejt një levizje drejtë shullës dytë, ka një shtyrje brënda zonës, asë që thot Bastari, pavarësisht pretendimeve të korçarve. Ishte Ermira Shica. Rivën jasore, ju takon vëndasve. Fokusohet dyshja Rashica Stojanovic. Shaqe e kryen këtë rivën jasore mbra pa tek Dumfur. Qëndër Rabiu, cjerë mirë topin në skuadra Skënderbeu, Dea Licho, sërish në qëndër. Rabiu, për para, Rashica e këthen edhe njërë tjetër, kërkojë topi gjatë, ani mjaftë mirë Shaqe, e marja fantastike, por e zjatë më shumë sa duhet. Lëvizja ishte mirë për të zbritur pas shpinës, Becit. Ky është momenti edhe kontakti mes Sales dhe Rashicës. Zbret mirë tani Vllaznia, Esat Mala, brenda zonës kërkon kaloj Prençin, nuk arrin dot, elshon më shumë sa duhet nga këmët atë top, në ndalet në duart e Marko Alias. Kërkohet një përgjigje nga të dy sulmet e të dyja skuadrave, Skënderbeu ka arritur të realizoj vetëm 6 gola, vetëm Teuta ka bërë më keqë nëse mund ta themi kështu në repartin e avancuar. Rikuperohet edhe njërë topi, qëjmë të goditje me djathën, devijohet ka goditje nga këndi. Skuadrën e Vllaznis. Ishte Reja Nali Vota, që për poshtë liron dhe një të djathë që gjeti trupin e mbrojtësit të Skënderbeut, kështu që do të kemi goditje nga këndi e para për këtë sfidë në minutën e 7. Ka shumë lëvizje brenda zonës, e Sap Mala ka shkuar për ta krosuar topin. Qëndër zonës largon në Liqo, me gjitha të provon i Jurit me këtë robë shat, bërin tek Elis Frashëri e i top, i ka shaktuar faul Stojanovic. Ramos, fokusohet stoli i korçarve, largohet topi nga Dufur në mënyrë të gabuar, rikuperon Beci, pasimi për para për Ildi Grudën, Rabiu është i pari, rivën jasore për Shkodranët që mbeten në sulm. Spret për para Beci për ta kryer këtë rivën jasore. Beci. Kërsohet topi në anën tjetër. Frashe lë që dalë jashtë rivën jasore. Ka një fakt interesant për skuadrën e Skënderbeut. Nuk ka një gola shënues në midfield, 5 golat ose më saktë 6 golat, sepse një prej tyre ka qenë autogol, por ka 5 gola shënues.
shaj që Juri dhe Alicho, Nika edhe Rashica të gjithë kanë arritur të realizojnë nga një gol. Ndërko që për skuadrën e Vllaznisë, golja shënuesi është Bomberi, kapiteni skuadrës Bekim Balaj, ka bërë mirë detyrat këtë sezon, duke realizuar 6 gola në 8 ndeshje. Pikërisht për të shtopi, por i del Ali Votës me tjatën blokon Ramos. Me gjitha të, topi ishte një trajtori larë kuadratit. Niset me shpeci, Skënderbeu për para. Me Hitri, luan me Kok, Nikaj. E ullë topin, nuk e kishte shansin provon dhe portën, sepse distansa ishte largët. Shaqe. Ka vetëm 3 gola shënues, Vllaznia, Bekim Balaj, Boshnjaku me 2 gola dhe Milo Stojanovic me 1. Ngon krymi për shkak kartonve, ka plotësuar numrin 4. Balaj, nis grudo në thellësi. Tufur rikuperon, por është ndalur loja. Minuta e 10 e sfidës live në MCN Televizion, Skënderbeu Vllaznia 0-0. Ndeshja që ngres i parin e javës së 9 të Bisedës Superiores. Ka mbetur i dëmtuar një prej lojtarëve korçar. Klevis Shaqe u përplas me Pecin. Moni goditje në kokë duke marrë ndihmën mjekësore tani. Ndërkohë që mungon Xhelil Hasani, po ashtu për skuadrën e Vllaznisë. Mungon Esin Hakaj, janë 8 lojtarë që mungojnë. Gerard Smiley po ashtu. Topi gjatë për para, larkohet, por skuadra Skënderbeut provon të qëndroj në sul me këtë river një asore. Klevis Shaqe ka topin në dorë, pre televizje në shokve të skuadrës janë darë mirë për të kërjuar apsira për Rashicën, i cili e mbron topin, por nuk gjen dot hapësira përpara, detyrohet luaj mbrapa, megjithatë ka marrë një goditje, ket faull. Topi takon skuadrës së Skënderbeut. Dejan Liço do ta ekzekutoj këtë goditje dënimi. Kjo është goditja që i ka dhënë Marko Juric. Fokusohet Mikel Memeli. Shojmë krosimin e Liços drejt qyllës dytë. Goditja me kokë. Nuk arrin të shenjestroj dot kuadratin. Me Hidri do të river topin loj. Fokusohet Elvis Prenci. Qesh me ndjev. Boshnjaku fton edhe një tjetër. Numrin 29. Konstantin qesh me ndjev. Për para tani. E Satmala. Rikuperoj topi, ka shkaktuar faull. Nda i Ramos. Ka nisur me shpeci lojën skuadra e Skënderbeu, por humbet topin e ka Vllaznia. Del mirë topi, Gruda kërkon të nisë Ali Vodën, ka marrë një ndërhyrje, ka faull.
Edhe një herë tjetër ndërhyrja e Juri ndaj Ildi Grudës në Kovones. Marko Juric shtek topi. Në mes fushë është topi, e ka skuadra e Vllaznis, Beci luan për para me Rejan Alivodën, kërkon të kaloj Shaqe në rrugë e sakte ti, Rivoni Ansore, i takon Vllaznis. Juric, Qeshmendjev, Beci, është i tërhequr Skënderbeu, mbulon mirë hapësirat, detyron skuadrën e Vllaznis që ta qarkulloj topin e prapavi, Marko Juric, fton Milo Stojanovic. E qarkullojnë me njëri tjetër dy qendër mbrojtësit. Në të djathtë tani është Beci, zbret Shaqe për të mos e lejuar që të nisë një top pastër. Kërkohet në thellësi, Marko Alia del e largon bën më të sigurt në rivën jashtë për Vllaznin. Minuta e 15, ende asnjë rrezik konkret në të dyja portat. Duket se të dyja skuadrat po studiojnë njëra tjetrën. Fokusohet Bekim Balaj, do të ketë punë në lojën e ajrit me Ramos e Prendshin. E largon pikërisht Ramos. Sala me kok. Mjaft mirë, del topi i Lorik Boshnjakut. E ka lënë vend Frashërin, por vjen Ramos sërish i sakt. Me njëherë e mbulon shokun e skuadrës në atë dalje përpara, ndoqi në pressing duke mos lejuar që të avancionte Lorik Boshnjaku. Fokusohet edhe tribuna qendrore e stadiumit Skënderbeu, tani parë për presidentin Ardian Takaj. Ka shkaktuar faul Frashëri këtë herë, edhe pse nuk është as pak i bindur. Marko Juric. Topi qatë për para, Gruda është i shpejt, kërkon të sfidoj Dufour, e mbrin topin, shojmë kush e ka prekur i fundit, me shumë mundësit do tjetë Gruda nisur nga reagimi ti. Do të ketë shumë pur Andi Dufour, sepse Ilti Gruda është një nga lojtarët më të shpejt kampionatit. Kërkon të është frytëzoj, në thellësi trajneri Miken Memelli. Rabiu ka shkaktuar faul ndaj Boshnjakut. Qeshmendjev. Pasimi për Malën, Boshnjaku. Kërkon të gjejë për para Grudën, brenda zonës e ullë topin e Jari Voda, me të djathën jashtë. Ka provuar disa herë Rejan Ali Voda, por nuk arritur dot që tjeti sakt, si të kortinim, ashtu edhe në saktësi për qëtu kuadratin. Fluturin të kjo goditje ju përplas topin, fakt në një lartësi që mund të bëndë shumë të rrezikshme për portierin Marko Alia. Nikaj e ka prekur topin me dorë, për të arsye është ndalur loja. Stojanovic nisë topin e gjatë për para. Esat Mala në duel me Frashërin. Fiton sërish kapiteni Skënderbeut. Ka shkaktuar faul Esat Mala. Kërkon kartonin e verdh Frashëri për atë tërheqje. Duke
mungon që në startin e ndeshjes se do të luanin edhe me nervat e njëri tjetrit të dy lojtarët që në atë rëshqitje kur frashe i nëmbeu topin më alës ajo këmbë më zgjatur në trupin e ti tregoj se do të kemi një duel shumë interesant në atë krah. Duket se ka kaluar me një këshillim bastari këtë herë. Mikaj merr topin mjaft mirë, kërkon nis shaqen. Ishte disi më afër, pasimi i fortë, kështu që Rivonia Soli takon skuadrën së Vllaznis. Merr me duar Beci, kërkon Gjei me Kimbalen, i cili duket i izoluar në këto 19 minuta, prek ndoshta topin e parë, duke çuar tek Boshjaku. Ka faul. Rikuperon edhe një tjetër Frashëri. Niset përpara tani Rashica, por topi që kërkonte nuk i doli në zonë. Do shta ka pasur një trajektore ndryshe nga ajo që priste. Dhe favorizoi lojtarin e Vllaznis, Çeshme Ndjev. Stojarovic. Kon topin e gjatë përpara i gabuar Prenci ndërhyr me kokë. Rabiu e ul qendër për Jurin. Kërkon ta mbaj disa sekonda në këmbë për të favorizuar në vizjen e shokëve skuadrës së Rabiu nga e majta. Shaqe përballë Becit, kërkon ta sfidoj, futet në qendër, Juri është aty afër. Ka një ndërhyrje nga Çeshme Ndjev, Rivonia Sore. Shaqe kryen me shpejtësi, arrin të gjejë të lirë Rashicën. E mban topin Rashica. Juric është ai që e ka prekur i fundit. Do të kemi godit tje nga këndi. Topi ka dalë për te vijës fundore. Kështu që Skënderbeu ka një mundësi të mirë tani për të rrezikuar portën. Shojmë krosimin, është Nikaj, por ka një skem, Juri, fton sërish Ardit Nikajn. Në duelin me Grudën e kanë zirë topin, së përgjës i Skënderbeu, të mjaftë mirë futet brenda zonës, kërkon edhe njerë me të majtën, shkon fundore, dhe rrën me Kimbaraj. Sërish, goditje nga këndi, pretenduan për faul. Dhe me Kimbaraj, si një kapiteni vërtet, ndërko që të gjithë kërkojnë faulin, a i kërkon lojtarit ti që të luaj më fort. Aty me trup me Nikajn. Krosimi drejt shtyllës dytë, shumë i fortë, përfundon jashtë rivendje fundore. Ndërkohë që gjatë këtyre ditëve në fundjavë, keni mundësi që ditën e nesërme të ndiqni ndeshjen Kupsi Laçi. Kastrioti Vora e vlefshme për kategorinë e parë, Dinamo City Teuta dhe ditën e hënë do të luajnë dy skuadrat e kryeqytetit pasi dhuruan një derbi të bukur, Tirana Ignatia dhe Erzeni Partizani, një super sfida. Keni mundësi të ndiqni në jetën e MCN dhe MCN 24. Eri fiton topin skuadra e Vllaznis, Boshjaku fton në Becin në të djaftë, cili luan të top të qatë, në rrugë e Prenqit, Rivonia Sore. Ildi Gruda, te vion topin të në furë, 2-2 goditjet nga këndi. Sigurisht kur ndeshjet janë të mbyllura dhe pa rastet shumëta, goditjet standarde janë ato që mund të ndihmojë të dyja skuadrat për të zhbllokuar rezultatet. Fokusuar Bekim Balaj. Është një skemë edhe kjo e Vllaznis. Esat Mala. Tani mund ta krosoj topin i gabuar. Thjesht rivënie fundore. Mjaft mirë Rashica,
rritur ta kontrolloi lloj topin në limitet e vijës sensore e mban dhe kombinon me Liçon e cieli Bukur hapet lojën në një zonë më të qetë aty ku ndodhet Terapiu ka avancuar shaqe nga majta por preferon pasimin e shkurtër për Jurin kërkon të luajë me pasimet sigurta skuadra Skënderbeut dhe në mënyrë graduale dalje përpara kërkon topi gjatë tani rikuperon në Sala por gabon pasimin Dejan Liço avancon nga djatha e lën vend kundërshtarin e nxjerr topin mjaft mirë pasimin qendër për Rabiu e bllokohet më njëherë mucia goditjes e cilën e gjen por është e lehtë dhe qendrore i vëmendshëm me Hidri edhe njëherë tentativa e Rabiu nga lojtarët më të rëndësishëm të kësaj skuadre ai që ruan linjat dhe ekuilibrat aty përpara mbrojtjes Bekim Bala e fiton duelin ajror çon topin në të majt vrapon Boshnjaku nuk e mbrin dot Ivonia Sori takon skuadrës së Skënderbeut sërish Ivonia Sori ishte Bala i tërë që me grind e blokoi atë top të Ramos Juric Liço topi ka dalë jashtë Rivonia Sori tani i takon skuadrës së Vllaznis Duar Sala e ul topin në Balaj nuk e ka marrë dot si duhet e Sapmala kështu që ndron duar kjo Rivonia Sori mbrapa topi tek Dufur minuta 26 ka nisur tani live në MCN televizion nga stadiumi Skënderbeu i Korçës rikthehet futbolli shqiptar pas disa ditëve spektakolare të kombëtarëve shqiptare që tani është shumë pranë ëndrës Euro 2024 Juri në qendër Rabiu kërkon të shërbejë edhe një tjetër shaqen i cili e mbrin topin brenda vijave kërkon të gjejë një kontakt me Becin për të rimbyer një anësore ose goditje nga këndi nuk ja doli megjithatë topin e ka sërish skuadra e Skënderbeu Dea Liço lëviz mirë me topin këmbë Ikaj mjaft mirë topi Liço brenda zonës për pak sa nuk e devijon port pas ati largimit të Milo Stojanovic ajo rëshqitje e Dea Liços mund t'ishte e rrezikshme edhe njërë kombinimi Nikaj Juri Liço e mbyllën mirë tre këndshin besoj deri në fund me sfushori Skënderbeut për pak sa nuk arriti gjente rjetën gjeti thjesht atë të jashtmen Shashe pasimi qëndër Rabiu marja mire shtym për Liçon kombinojnë me njëri tjetrin zitohet disin pasim frashëri Rashica e mbron topin mirë Juri Kamani të reqe nga Fanella nga Ali Voda edhe njerë këmgullia i Jurit për të mbrojtur ato top Prenqi Topi gjatë për para, kërkojt frashëri, topi brënda zonës, Rashica, nuk arin do të koordinohë si shduhet për të koditur atë top, që ishte shumë interesant nga kapiteni, e gjetën thelësi, pasimi rezikshëm, por Beci mbrin për para shaqes, Dumfur, Elembraba, tek Prenqi, vrapon Bekim Balaj për të bërë pressing, fton edhe shokët e skuadrës që të ngrien, Qeshpendjev, e këtë topin brapa
tek Sala detyrohet luaj me Hidrin. Ish portieri i Korabit në kategorinë e parë. Jurken me Hidri. Qesh me ndjev. Rikuperon Juri. Beci pastaj largon si të mundet. I vënë Asore. Sigurisht sfida e frikës deri në këto minuta. Po mbi zotron ajo, janë të kujdesshme të dyja skuadrat. Nuk kërkojnë të zbalancojnë që tani për të kërkuar golin e fitores. Kërkojnë ta gjejnë në mënyrë graduale, por mbi të gjitha duke bërë më mirë detyrat mbrojtëse. Kërkojnë shpeshherë topat e gjatë që nuk janë të qartë. Ka kaluar në krahun e djathtë e Satmala. Kamani goditje Rashica. Fokusohet portieri Marko Alia, ka qenë edhe ai një nga pikat e forta të këtij fillimi sezoni për skuadrën e Skënderbeut. Shumë ndeshje vendimtar me ndërhyrjet e tij. Janë ngritur disa lojtarë nxemi tek Skënderbeu. Gresi Lika një prej tyre. Fokusohet stafi teknik i Shkodranëve. Trajneri Miguel Memeli me zëvendës trajneri Ndriçim Shtubina, të dy me një të shkuar në Korçë. Ngritur Rashica, do të rifilloj loja me këtë goditje dënimi për skuadrën e Skënderbeut. 15 minuta nga fundi pjesës parë, vazhdon ende rezultati i pandryshuar 0-0. Shumë pak raste për të thënë të vërtetën. Është Juri tek topi, një skem kjo, luhet me Liçon. Vjen krosimi drejt shtyllës dytë, aty kur kërkohet Prendçi. Ndërysa saksish Sala, duke mbajtur topin brenda vijave madje. Boshjaku kërkon dalë vllaznia me këto pasime, megjithatë është presingu i Skënderbeut, por duket se Ramos këtu ka vendosur keq këmbën e me shumë mundësi. Kjo është një këmban alarmi për skuadrën e Skënderbeut, mbi të gjitha për trajnerin Ivan Gvozdenovic. Vendos të kthehet tani, por për të parë se do të mund të vazhdojë më lojën. Merë me qëtësi, por tjeri me Hidri. Ndërkohë që një tjetër munges për skuadrën vllaznisë është Medi Çoba. Si pas të gjitha lajmeve, ka që një vendimi stafit për të lënë jashtë për këtë ndeshje. Liço, Frashri, ka parë në vizion e Rashicës, e merë topin mirë në duelin me Miro Stojanovic, rotullohet Rashica, fton edhe njërë tjetër Dea Liçon, e ban topin shumë afer vetes, ka rritur gjej një devijim, goditje nga këndi për Skënderbeun, që duket më këmbgulës në këto minuta. Provojnë edhe tifozët koçar që të ndihmoj skuadrën e tyre. Juri Merlin tek topi, shumë në vizje brenda zonës. Gjashtë lojtar, vjen krosimi drejt shtyllës dytë. Godita me kokë, Prendçi nuk arrin dot të shënjestroj kuadratin asnjëherë. Qendër mbrojtësi i koçarëve, Elvis Prendçi. Lojtari fort në luftën e ajrit. Thank you.
Stojanovic. Dobi gjatë për para. Pasakt, Rabiu ndër yn. Si për skuadrën e Skënderbeut, Rashica. Rynë qeshme ndjev, rikuperon mjaft mirë, kërkon njës për para, tani Ildi Grudën. E ka rritur ta vërë zotrim Gruda, është i shpejt, avancon për para, ka një ndërhyrje në limitet e zonës. Kërkojnë, karton të kuq tek Vaznia. Ende asnjë vendim. Dhe tani vjen kartoni, është i kuq. Skënderbeu do të jetë me 10 lojtar, por do të kemi edhe një komunikim me sistemin VAR, pasi ajo ndërhyrje mund të konsiderohet si lojtari i fundit që interpret vrullin Ildi Grudës për të avancuar drejt portës së Marko Alias. Ndërkohë që është i bindur gjyqtari. Shohim edhe një momentin. Nuk e kontrolloi dot topin siç duhet Ramos, u rëzua. Gruda avancoi përpara, erdhi Prenci nga mbrapa. Dhe kjo ndërhyrje konsiderohet fatale. Faul dhe kartoni kuq. Duk sikur e futi dorën një herë tek një tjetër xhep aty ku ishte kartoni i verdh. Por ndoshta është parë në VAR. Por ndërkohë Prenci pretendon se ka një prekje të topit me dorë nga Gruda. Sepse realisht ishte lojtari i fundit, edhe pse Dufour po vinte për ta bllokuar rrezën e Grudës. Goditje dënimi dhe kartoni kuq do të luaj me 10 lojtar Skënderbeu për pjesën e mbetur të kësaj ndeshjeje. Duke se është konfirmuar vendimi i Bastarit, nuk ka pasur nevojë për sistemin VAR, ka parë vetë. Një mundësi e mirë tani për skuadrën Shkodrane, që ka e përsi numerike në favor për minutat të tëra të mbetura. Edhe 10 në pjesën e parë dhe 45 në të dytën pa llogarimi Miro Tesën. Fillimisht do të kemi këtë goditje dënimi, Miro Stojanovic, Bekim Balaj është tek topi. Shkon Balaj për të këshilluar shokut e skuadrës se ku duhet të qëndrojnë në mur. E Sat Mala po ashtu, mund kemi një skem të presim goditjen. Balaj, topi Tokazi, edhe njërë tjetër, Alia, mbetet e Beci, blokohet, çfarë mundësie për skuadrën e Vllaznisë në minutën e 37. Ditmir Beci kishte në këmbët e tij shansin për të bërë heroi, për të kaluar avantazh skuadrën, por nuk arriti dot, dikush tjetër nga Skënderbeu u bë hero. Randi Dufour ose Rabiu ishin aty që e bllokuan, por çojmë sepse vazhdon në sulmi. Brenda zonës Frashëri nuk e largon siç duhet, kërkohet rrove Shata, ka shkaktuar faull Stojanovic. Duket se ka goditur kapitenin e Skënderbeut që kërkon ndihmën mjekësore tani. Shohim edhe një herë përsëritje mundësinë e ardhë që pati Vllaznia për të kaluar avantazh në minutën e 36. Elvis Prenci është ai që e la skuadrën me 10 lojtar. Kjo ishte tentativa e Rove Shatës, edhe njërë momenti. Goditje e palës, topi që mbeti aty, Mala provoja, Alia u bë hero, dhe pastaj, Rabiu ishte ai që vendosi këmbën e shkeri topin për mos e lejuar Becin që të godiste portën. Çfarë pritje bëri Alia ndaj e Satmalës? Sala nuk e nxjerr dot topin, ishte Liço që e devion. Rivënia sore. Do të kemi tjetër ndeshje tani, sigurisht
me një lojtar më shumë, Vllaznia do të kërkoj pa tjetër që të kalojnë avantaj, do të ketë më shumë apsira, edhe pse Skënderbeu ka vendosur që të rivendose taktikisht në fushën e lojës me një 5-4-1, duke zbritur Nikaj në mes fush, trajneri Gvozdenović në një lime, Jurin, Rabiu dhe Lichon, Rashica më përpara. Faktan 4-4-1, është shaqe që ka kaluar në linjen me Dumfur, Ramos e Frashëri. Që shpendjev e filtron Tobin, mjaft mirë Ali Voda, rotullohet, shaqe e ka blokuar, fiton duelin e numrave 77, largohet pa adres tani, sepse gjithë skuadra shkodrane është në qysmë fushën e Skënderbeut. Shumë pak lojtar, vetëm dy qëndër mbrojtësit janë mbrapa. Lori Poshaku, në qëndër është Çeshmendjev i lirë, ka rritur ta gjej 5 minuta nga fundi pjesës parë, sulmon Vllaznia. Çeshmendjev arrin gjej mjaft mirë e sap Malën, i cili lufton e nxjerr topin. Mjaft mirë Mala, është rësuar pa faute Rabiu. Mjaft mirë edhe ai, ka arritur të nxjerr Nika, i cili është i shpejt, kërkon Rashidzën. Topi që rikuperohet. Rivënia Asore i takon Skënderbeut. Termi Rashica nuk e qonë shashe, mi gjitha të e rikuperoj topin nga skuadra e Vllaznis. Sala avancon, mi gjitha të blokohet, detyrohet luaj mbrapa me Stojanović. Juric Nikaj, marja e mirë, fantastike. Kërkon të avancoj vetë, ka arritur të nxjerr topin për të fituar këtë faul. Kjo është ajo që duhet, të paktën në këto minuta të mbetura të kësaj pjese të parë. Skënderbeu do të provoj që të shkojë me këtë rezultat në domat e zhveshjes, që ndoshta trajneri Gvozdenović të ketë një komunikim me skuadrën për qasjen e 45 minutave të dyta me një lojtar më pak. Shaqe, kërkon gjej Rashicën dhe Rym Stojanović. Topin qëndër, vjen edhe një tjetër shaqe, por del hush. Mala kërkon të nis Ali Vodën, Rabiu i sakt. Dumfur. Sërish topat gjatë nga ana e të dyja skuadrave. Provon ta ulë Rabiu, nuk janë del dot. Çeshmendjevja rrëmbet nga këmba. Ka edhe aspektin psikologjik me vete Vllaznia në këto momente. Sala nga e majta. Pasimin qëndër Boshjaku e nxjerr topin për Stojanović. Çeshmendjev, Marko Juric mbrojt me forcat shumë të Skënderbeu, nuk ka alternativa të paktën për momentin. Marko Juric avancon me topin këmbë, kërkon gjej Bekim Balajn. Marrja e tij nuk ishte e mirë, megjithatë kërkoi që Ali Voda të lëvizte më shpejt. Rashica fiton këtë rivënjë asore. Bëj kujdes Vllaznia, sepse ka lojtar shumë të shpejtë e të rrezikshëm Skënderbeu, si Rashica dhe Nikaj. Nëse arrin të qejnë pak hapësira, mund të bëjnë realisht dëme. Nikaj në rrugë e Çeshmendjev, ka faul. Fokusohet edhe njerë Miguel Memeli, edhe i duhet të ketë punë, sepse me një lojtar më shumë sigurisht skuadra e tij duhet luaj me ritëm më të lartë për gjetur hapësira, për ta qarkulluar topin nga krahët atë ku Skënderbeu mund të lërë hapësira, të cilat për momentin nuk po gjendë. Vllaznia gabohet, ai pasim rikuperon topin Mala dhe ka faul shkaktuar nga Nikaj.
20 një vjeçar, Ardit Nikaj, Shkodran. Karton, karton, Frashëri. Ramos është ai që do ta rivër topin lojë. Minuta e fundit e kohës rregullt të pjesë të parë, Rivënia Sole takon Vllaznis me Salën. Del topi Grudës, mjaft mirë tani, mundësi mjaft e mirë për Vllaznin. Gruda kërkon të sfidojë dhe Dufur i ka vendosur dorën në trup. Po që janë zeur ndoshta edhe me njëri tjetrin mbrojtësit e Skënderbeut. Ky është kontakti. Kancieri një karton të verdh, Bastari. Ndoshta për Grudën. Në gjithë atë, presim konfirmimin e regjisë. Rabiu. De Alicio kërkon që jemi njërë Rashicën, nuk ja del dot. Larkon Tomi Sala. Rabiu lufton dhe rëmben edhe njërë tjetër. 2 minuta do t'jenë shtes në këtë pjesë të parë. Kthehet Tomi mbrapa tek Marko Alia. Dufur, Mala, për pak sa nuk arrin të vërë në zotrim atë top për të avancuar brenda zonës. Juric me kokë. Poshnjaku, pasimi ishte i shkurtër, Licho ka arritur ta rikuperoj me këtë finte, kërkon Gjej Frashërin me didisimë i të requr kapiteni. Poshnjaku e lëtë obim braba tek Marko Juric. Beci, Qeshmendjev, kërkon Gjej Esat Malën, cili vendoset për para shaqes dhe mbron topin. Tani duhet Gjej apsirën për ta krosuar. Mjaft mirë avancon vetë Esat Mala. Kërkon të gjejë edhe një tjetër Ali Vodën, shojmë krosimin i cili ka ardhur Tokazi, Dufur e largon goditje nga këndi. Në fundin e kësaj pjese të parë, një shans tjetër për Vllaznin, me këmbgulen nga e djathta të Esat Malës arrin të nxjerr Rehan Ali Vodën. Pikërisht Esat Malës është tek topi, shojmë krosimin e tij. Një tjetër skem, tani vjen topin qëndër zonës me kokë palaj! Ishte Stojanovic, a i që e kërceu dhe nuk arriti do të gjende kuadratin. Në fundin e kësaj pjeset parë, nuk ka më kohë, e mbyll këtu gjyqtari Erjon Bastari me këtë rast të mirë për skuadrën e Vllaznis, që nuk arriti gjende do të kuadratin, mbyllët kështu me rezultatin 0-0 me rjetat pa prekura dhe me pak raste më të mirat i pati Vllaznia, ku Marko Alia ishte vendimtar në atë pritje dhe Skënderbeu që ka disa minuta që luan me një lojtar më pak, Elvis Prenci u dëshkua me karton të kuq, pak pushim, do të rikthehemi pas pak për pjesën e dytë.